Nderuar kryetaret, nderuar koleg, akti normativ që ka hyrë në fuqi dhe që natyrisht diskutohet sot në salën e kuvendit për të marrë fuqi nga parlamenti, ka të bëjë me procesin e fiskalizimit. Pra fiskalizimit e gjitha transakcioneve që kryen në të gjitha tregjet e këtij vendi. Pas një përpjekje dështuar me kasat fiskale, me thënë drejtën, natyrisht që ky është hapi tjetër i përshtatur edhe me teknologjinë për t'i dhënë mundësi çdo biznesi, të madh apo të vogël, publik apo privat, që të formalizojë transaksionet e veta në çdo segment të tregut e në çdo treg. Pa diskutim që përpjekja e bërë në gjitha muaj meriton të vlerësohet dhe procesi ka shkuar përpara. Sot, ndryshimet që regulohen me akt normativ, japin një mundësi akoma të madhe biznesit vogël që të shkojë përpara drejt formalizimit deri në fund dhe pa u gjobitur për një periudhë goxha gjatë kohë. Ashtu siç i jepet mundësia edhe dy kompanive apo kompanisë më të madhe publike që merren me tregtin me pakicë të energjisë elektrike OSHE-s dhe pastaj gjithë ndërmarrjet e ujësillsave që bëjnë përpjekje akoma të mëdha dhe më të shpejtë për të formalizuar gjithë procesin dhe natyrisht për të nënshtruar edhe ata procesit të fiskalizimit. E thash në komision dhe natyrisht që më duhet të afeksoj edhe këtu. Ka tregje akoma që nuk janë nënshtruar procesit të fiskalizimit apo ku fiskalizimi nuk pëndodhe ende. Tregu më i madh dhe më i rëndësishëm në këtë vend vazhdon të mbetet tregu i hidrokarburëve, pra i tregtisë me shumicë dhe me pakicë të naftës, benzinës, të gazit e nën produkteve të tyre. Pa diskutim që shqetësimi vjen nga mallësia e tregut dhe nga formalizimi që ne kërkojmë të. Më vjen ta them që edhe përpjekja e mëhershme për të formalizuar të treg dhe për ta vendosur nën regjimin e transmetimit automatik të çdo transaksioni që kryhet në të, në shumë raste ka dështuar. Një marrëveshje e heshtur midis operatorëve në këtë treg dhe operatorëve të tjerë pa liçëm që ofrojnë mundësi për të krijuar shmangje të deklarimit të transaksioneve në kohë reale në gjithë Shqipërinë ka ndodhur. Është e vërtetuar edhe nga organet fiskale, edhe nga organet tjera ligjzbatuese. Kështu që ishte jetike që ky treg ti nënshtroi procesit të fiskalizimit. Për fat keq nuk po ndodh. Secili prej nesh këtu dhe secili prej atyre të tjerëve që na ndjekin tani, qytetarë të Republikës së Shqipërisë, sipërmarrës apo konsumator thjesht, e vërtetojnë fare lehtësisht që kuponi tatimor që marrin në përpikat e karburantit nuk përputhet me atë që ligji për fiskalizimin ka përcaktuar edhe për këtë treg. Qeveria ju dedikua këtij tregu posaçërisht me një VGM të posaçme në këtë treg. Duhet të vendosni regjimin i fiskalizimit. Pse nuk po ndodh? Kjo është pyetja që bëra në komision për qeverinë, kjo është pyetja që bëj po përsëri sot. Është një çështje themelore dhe etike. Që të gjitha institucionet të bashk punojnë për të vendosur jo vetëm rregullin e ligjin për tregje, po mbi të gjitha edhe barazin brenda tregut, po edhe barazin midis tregjeve, operatorëve që operojnë në tregje të ndryshme. Në rast se tërësia e operatorëve ekonomik ndahet duke i krijuar apo vënë në regjimin e fiskalizimit një pjesë dhe një pjesë tjetër të operojnë në mënyrat e vjetra për mes cilave kanë kryer edhe shmangjet madhe fiskale, naturisht që nuk ja kemi dalë për të arritur rezultatet e duhur nga fiskalizimi. Ka një arsye që kjo nuk po ndodh. Është një operator, i vetë, që është nën disa kontrata me shtetin shqiptare me qeverinë, për shërbime të ndryshme në këtë treg i cili pengon, sepse kërkon të vendosi monopolin e kontrollit
në tregun e hidrokarbura. Pra duhet ta theksoj, në këtë rast, për të mos i rënë qafë, nuk kanë kompanitë e hidrokarbureve ato që refuzojnë fiskalizimin. Për kundrazi janë bindur dhe kanë bërë atë që dinë bëjnë më mirë. Transmetojnë kostot e çdo procesi mbi konsumatorin fundor. Prandaj kemi atë çmimin që kemi ne. Por është një kompani që pengonte deri në korrik gusht të vitit që shkoi këtë proces e që pas vendimit të gjykatës të lartë Republikës së Shqipërisë nuk është më penguese në këtë treg. Pra nuk ka më asgjë që ta pengojë qeverinë të shkojë përpara me procesin e fiskalizimit në tregun e hidrokarbureve. Duhet vullnet dhe pa diskutim, mos në nështrim, përkundrejt një operatori që kërkon gjithçka. Që ka gjetur në mbështetjen politik, madje ka gjetur në mbështetje e tek disa këtu në sallën e kuvendit, që vendimin e qeverisë për të hapur tregun e shërbimit në procesin e fiskalizimit. E mbi të gjitha, vendimin e qeverisë që vendoste garë dhe përzgjedhjet operatorëve që do ofronin fiskalizimin përmes garës e çojnë në spak. Në shërbim të një monopolisti. Ashtu siç janë disa palë gjykatash që kanë bërë edhe më shumë se kaq. Kanë urdhëruar qeverinë që t'i nënshtrohet monopolit dhe jo garës edhe konkurrencës. Për fat gjykata e re e lartë e Shqipërisë e ka mbyllur. E vetmja gjë që ngjelet qeverisë është të shkojë përpara me procesin e fiskalizimit në tregun e hidrokarbureve. E i dyti shqetësim që kam ka të bëjë me tregun e ushqimit. Tregun e perimeve dhe frutave të freskëta në këtë vend, i cili nga bujku deri tek tregtari në lagje poshtë pallatit e ku di unë, është i pafiskalizuar. Sot që flasim nuk funksionon fatura në këtë treg. Funksionojnë copa letrash dore, e mbi gjitha funksionojnë llafe. Funksionon një abuzim maramëndës që bën të mundur që domatja që sot del nga lushnja e divjaka me 50, 55 lek, më e mira 60, 65 lek të shitet mes Tiranës me 220, 250 lek dhe paratë që duhet i marë bujku i marrin tregtarët pa i nënshtruar fare asnjë lloj tatimi edhe asnjë lloj takse. Pra ky treg duhet formalizuar sa më shpejt për t'i dhënë hakun të gjithë operatorëve që janë treg. Që nga prodhuesit, pra që nga buqit, tek grumbulluesit, tek eksportuesit deri tek tregtarët me pakicë nëpër qytetet tona. Përndryshe, po ja u them unë, jo vetëm që do të dështojë çdo politikë mbështetëse, siç dështojë e nga cilat qeveria është të hequr njëra pas tjetrës, por në kraun tjetër, goditja që do të marrë bujësia do të jetë akoma më madhe në kraun e ofertës, pra në kraun e prodhimit dhe të ofrimit perimeve dhe frutave të freskëta në treg. Jemi në një situatë vështirë ku në bujësi kostot po rriten, për shkak të inputeve bujësore dhe çmimit të tyre, jemi në një situatë vështirë ku për shkak të motit kostot shtesë veçanërisht për serat, por rritën, e pikërisht në këtë moment, kur gjitha transakcionet e tjera që rëndojnë mbi bujkun janë fiskalizuar, pra ato që materializojnë koston janë fiskalizuar, të gjitha transakcionet e tjera që duhet të ndimonin bujkun, që të marri vlerën e produktit vetë, nuk funksionojnë, dhe naturisht, nga puna e bujkut po përfitojnë tregtarët dhe ata që prodhojnë bujqin. Madje mungesa e fiskalizimit të gjitha transakcionet ka bërë edhe i gjë akoma dhe më të keqe. Krimin e një zinxhiri shumë të madh borxhesh që sot rëndojnë bigurizin e prodhuesve të vegjël, e bujqve. Sot ka grumbullues që kanë miliona euro pa i dhënë bujqve. Duke i mohuar paratë e mundit e djeshtës tyre dhe duke i mohuar paratë e cikleve të tjera të prodhimit. U prodhua produkti ushit, duhen parat për të rimbjell prap tokën e për të vazhduar ciklet e prodhimi, për ndryshe, në këtë treg do të vazhdojnë të mungojnë frutat e perimet e freskëta të vendit. Ndaj fiskalizimi dhe në këtë treg, tani është jetik. Faleminderit.